Allah dhe gjelar, na të regon për Musën alayhi salatu wa salam. Thot kur ka arrit Musa, kur ka mrit e uj me djenit, thot e ka pon një grup njerëzi duke ju dhanë dhanë dhe uj. Apo, barit. Thot hën kur i po dy gra, tha anë është përrishin. Superzishin me qaban, me burat e uj. Dhe ju ka thënë Musa alayhi salatu wa salam, shka puna ju me dijave, se ju të përzijet, nuk përziv një po anësh. Kanë thonë, e dini sa fjani kanë thonë? Ka thonë, ne nuk jopë në ujë dhenve, teri sa të largohën burrat. Pasaj, qka ndonë? Ja! Ka thonë, dhe baba jo në shplak. Me njëherë, ka thonë, nuk jopë në dhenve, ujë, teri sa të shkojnë qaban, dhe baba jo në shplak. A i pajti Musa alayhi salatu wa salam. Pse ju s'ju ipni? Jo, po këto vajzat të ndershme, mos t'hje ma abeti shumë zjatët, ka thonë, s'ju jopë në se baba jo në plak, në mshel tema. A si kur sot, me ndalë me i thonë dikuj, qka po banë ti këtu në rrugë, të stacioni se me da, kam ndalë pe i pres aftëpuzin. Po pse e pret aftëpuzin, thot pse s'kam kërë, pse se merë taksi, po jo se shtrajnë, nisin mahabet, a qika të shuaibit ja kam prej shkurt, ka thonë baba jo në shplakën e usos mo. Subhanallah, Allahu Akbar, Allah të ndashan. A peshe që këto janë konë s'kanë desh më përzi me burra, por zori i ka shtije, më përzi me burra. Qka është halë i juan që i përzi në gratë me burra për 200 euro me Marok? A, peshe? Subhanallah, kjo është gjo e qudichme, se nuk i kalon vazhën, nuk kalon që i të thejhen fjalë, që anisin ma abetit, bisedime, kupës dhe tjekna, që e vizit karta jeme, që e numri telefonit, si të kesh në isen, mu në veshtë sërtë, se unë e të vijë këto, nuk o problem, unë sakrifikoj për ti, unë e kështu jam, ti së më një mu malo, kush jam? Ja, Musa alayhi salatu wa salam, ja ka marrë dhanë, ju ka dhënë ujë dhe kanë shkue, usat, s'ka bo shumë e shumë kresorja, i marën vanë dhe shkojnë të shpia. Kur shkojnë të shpia, vinë heret, pas ta i tregojnë babës vetë për njarjen që një njeri e kina pa, valla në ka dhënë ujë, në ka dhësaj, edhe thot fegja, et hu i hda huma temshi, ala istihja in, kalet in ebi, jedru ke li jedzije ke agrem mesa kejta lena. Thot kur që lo njona po vjen. A kënë dy, kër ju dhe në zemë dhe ujë, a pa? Thot njona po vjen, duke hec, e tërprushme, duke jardë mara, dhe i thot, baba jem, po të fkatën, që të shpërbleje, për dhenëve që ju këtë dhe në ujë. A jeni të vërrejtë. Ska thonë baba jem fkatën, si ti thëke baba jem thëjrë, që ka këtë dhe ki, pëse në fkatën? Qka kam bëhune, për qka im thiren, qka do të më jope? Ja, ka thënë, baba e në fkatën me shpërblej për punën që ke bë usas, më më shilë më abeti. U krije, s'ka shumë më abeti, se pas taj. Biset, shikim, biset, takim, e tona të nejnë është kënë. Krejtë që shumë të? Ja, ka thënë, baba e në fkatën me shpërblej ti. Pse si ka thënë, o bo, ma mirin qka ta marrë shroktar, i cilë është i fort dhe besnik. E ka pas për mu, se të nare se kamri, ka hecë, po mirë shash. Shtash mirë. Shasha do hecim për para, së musafer. Duhet me respektu musafiri, me unë për para, me idhën qaj, kafe. Shtaj përshkojnë me Musën alayhi salatu wa salam bashk? Ja. Po hecë kjo para. Ha? La hawla wa la quwwata illa billah. E kur të hecë para një burë në basë, problem? Ja. Pa hajtë se na ke botë mire, po bëjmë ma vetë, Allah që përblet, po kësojt mirësie s'kimi pa në kur, po si ti jo, në kohën ma të vështirë na je gjinti, po kështu burra rallë gjonë që, ja, tha hec para. Po se di vendin, e ka mbush një grusht me gurë, edhe kur doj ke ndjat, ja fuge gurin ndjat, Musa shke ke ndjat. Kur vin ke në majt, ja gjuj ke gurin, kin të majt. Kur di ke para, ja gjuj ke një gur para. Edhe kuptoj ke që Musa ka duhet me shku, mës një bo. Fitne, se gratë janë problem. Subhanallah, asë së shkojnë bonë është, barabar me vojnë ma abet, duke qeshtë, në la haule, vë la kuet, qka e kike të shoqë klasë e kam? Po, lumi ti që i kike shoqë klasë. Thot, nuk ka nevoj hoqë të kujtoj shketë, që mësojnë, ja spjegon matematikën, apo gjometrinë, apo diçka, apo... Nuk ka problem, mëse që me ndën ka shëjarri.
se shok klase janë. Ja, edhe më i mirë se Musa alayhis salam, spaci un timon kanë vështirësi, dushmi bë mohabet. Ja, kjo mbasa e para, deri sa mrini. E mirë, çka është problemi? Shpërblimi i kësaj që e boni këtë, çka? A, kjo ndoshta së kone civilizume që mu përzime burra. A? Ska dit me folë bën vaki, me mejat se ka kanë. A? Jo, Allah, ka pas marre. Shpërblimi i marre, shka ke? Allahu Dhul Gjelal, ja mundësoj që Musa a.s. të martohet me që qëket. Apo, me që këtë vajsi, edhe shuaj bjele, se në për gruve. A ishe shpërblimi i marre, shka është? A më të ne thonë, jo, duhet me hecë pak një mujt i mujt, që a blej me ndë në sheka, që isha, e pas taj, la, haullu, la, kuat, illa, billa. Gjito, mërë kja, pas mund të të blejt me një amere për dyjave, tre javë, mërë, po për dyjave të kalzona unë evlijane, së në më dikto është heqë, dhe evlijave ona për dyjave. Pas taj problemi, kur ti për shtre vjetë, që atëherë të kalzon qefin. E kjo është, vlasë të ndërë, që ne duhet me marë mësem prej vajzave të shuaibit, alej sratë do sratë.